Ju përshëndesë gjithëve, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të kemi së bashku për të parë zhvillimet e deri tani. Ne flenim shtyrën me titujt kryesor. Në seancën që ndevion, pasipalët morën 3 orë kohë të njenë me dosjen. Ilir Meta nga kafazi Xhamt në gjykatën e posaçme sulmoi prokurorët që arrestuan dhe ju drejtua me gjuhë thyese kreu të SPAK Altin Dumani, duke i thonë se do ta mbaj vaf në vesh dhe do të hakmeret. SPAK e akuzon për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasuria. Një cimeta, por për ball kamerave, Monika Kryemadhi sulmoi prokurorët e SPAK duke i quajtur musketierët e drejtësisë së Ramës që nuk kanë guxim të flasin pa lejen e tij. Ajo tha se ishte provokim futja në një seancë me Metën, të cilin e mbrojti duke marrë përgjegjësitë se me paratë është marrë vetëm ajo. Adrian Shatku, i cili del në dosjen Meta Kryemadhi si përfitues i pushtetit të tyre dhe ortak me Kryemadhi në biznes, se ka qenë klient edhe i familjes Berisha. Reporto vos bulon se në vitin 2010, a i pagoj 7600 euro studion e Argita Berishës, ndërsa me një vendim, Berisha i hapi rrugë biznesit të ti në Shqipëri. Në kohën kur pritej masa për Ilir Metën të SPAK, u shfaq Dila Ver Nelaj me një pankard dhe dy bidona uji Bosch. Ai thotë se proteston ndaj korrupsionit të politikanëve, por populli, i cili duhet të ngrihet në këmbë, ul kokën. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi jo vetëm arrestimin për bizneset që abuzojnë me pagat, por dhe falimentim nëse nuk reagojnë. Kreu i qeverisë tha se nuk do të pranohet më asnjë pagë deklaruar që nuk përputhet me të dhënat e tregut. Ditën që disa deputetë të Partisë Demokratike manifestuan simbolikisht para Parlamentit Europian për të njoftuar Europën mbi arrestimin e Berishës dhe të Saljanit, në Tiranë mbërriti Ursula von der Leyen, e cila pritet të takohet pas pak me Kryeministrin Rama dhe të mbajë një konferencë të përbashkët për mediat. Dy javë pas përmbytjeve me qindra familje gjenden në vështirësi, pasjente nuk kanë marrë paratë dëmë shpërblimit, nga në tjetër rrugët kanë mbetur me balë dhe mbeturina duke sjellë kështu shtimin e mushkonjave në zonat e prekura nga përmbytjet në Vlorë.